Bëni kujdes, nga Dasma në Burg apo nga Dasma në Spital, 15 të arrestuar vetëm në vikend. Përshëndetje miq, tani më jemi në sezonën kur sidomos qatë vikendit Dasmat e ahengjit e ndryshme familjare janë të shëmta. Mirë po me festën, këto ahengje po sjellin edhe goxha probleme. Një ndërto është edhe përdorimi i armëve e gjuajtja me to në shenjë festive, traditë kjo e kahmatshme e shqiptarve. Mirë po, duke qenë se rastet kanë qenë të shpeshta, sidomos në 48 orët e fundit, me lejani të bëj një apel. Ju lutem, festoni pa armë, sepse shumë lehtë festa juaj mund të shëndrohet në tragjedi, e kjo eliminohet vetëm atëherë kur nuk përdoren armët. Këtë vetë duket se policia e Kosovës është në hall me gjuajtjet në Dasma, ku nuk po mungojnë edhe arrestimet. Këtë vikend, pra në 48 orët e fundit, janë arrestuar 15 persona dhe një tjetër ka mbetur i lënduar. Pra nga gjuajtjet me armë në ahengje familjare. Kjo sipas rasteve që Infokusi i ka mbledhur nga raporti 24 orësh i policisë së Kosovës. Vetëm në Ferizaj, pra në një rast të vetëm, në një Dasmë, policia ka arrestuar 6 persona të cilët kanë gjuajtur me armë. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Koshar të Ferizajt dhe personat e arrestuar janë dalur për veprat përdorimi i armës apo mjetit të rrezikshëm, armëmbajtje pa leje dhe shkaktimi rrezikut të përgjithshëm. Ndërsa dy raste të tjera ka ndodhur në Gjakov, është arrestuar një burr të cilit i është konfiskuar arma e llojit Valtra dhe 4 gëzhoja. Kurse rasti tjetër, pra po ashtu në Gjakov, ka ndodhur në fshatin Skivjan, ku është arrestuar një burr të cilit i është konfiskuar arma e zjarrit e llojit blu dhe 6 gëzhoja. E dy raste të tjera ka ndodhur në Gjilan dhe një tjetër në Kamenicë, ku fatkeqësisht po atje edhe të lënduar. Në fshatin Rrugëqis të Kamenicës, një person mori lëndime trupore në këmbë dhe u dërgua edhe për trajtim mjekësor për shkak të gjuajtjes me armë në aheng familjar. Po ashtu një rast tjetër në Gjilan është arrestuar një burr i cili ka shtënë me armë zjarri në një aheng aty. Policia ka konfiskuar 11 gëzhoja dhe një armë të zjarrit e kallë e kalibrit 9 mm. Rasti tjetër në Gjilan ka ndodhur në fshatin Kufc e Epërme, ku po ashtu është arrestuar një burr të cilit është sekuestruar një pistolet me gaz dhe një fishek dhe në vendngjarje janë gjetur edhe 10 gëzhoja. Pra përsëri gjuajtje me armë në aheng familjar. Pa të tilla raste, nuk mbeti as Peja e Klina. Në Pejë u arrestuan 3 burra për shkak se gjuajtën me armë në një dasmë, ndërsa policia konfiskoi nga vendi i ngjarjes hiç më pak se 46 gëzhoja dhe 2 pistoleta. Të tre të dyshuarit janë dërguar edhe në mbajtje. Ndërsa në fshatin Poterç të Epërm, policia ka arrestuar një burr pasi gjuajti me armë TT dhe i njëjti u liruan në procedurë të rregullt. Policia e Kosovës, si çdo herë tjetër, edhe këtë vit, bën apel që të festohet pa armë.